prind dhe çdo familje e parafituron se çfarë do ndjente nëse vajza 24 vjeçare do të kthehej në shtëpi pa gishtat e dorës. Të kutur tani do merrni me prononcimin apo do merrni me O quna, të vazhdoj unë se, e di po presim tjerët se nuk po, janë gjithë, po thosha që parafituroni dhe të gjithë mund të parafiturojnë në çdo familje, çdo prit mund të parafituroj, çdo vla, çdo motër mund të parafituroj, çdo thotë të vi vajza 24 vjeç me gishtat të këputur,